Teve atë shkupin Shkendin pak edhe Maqedonia e Gjashtë Betrovit tash ka hinë në formë, dhe më thonë, këto tre ekipe, edhe akademia, por akademia herë pas herë bje, shtu, Nuk të kapë syri, po, nuk të realisht. kapë syri, nuk ma kapë syri që të shë është një ekipe stabil, ndërsa Maqedonia ka qenë shumë dobët, po tash ka hinë këto ndeshjet e fundit, si e mori Muharrem Bajrami si trajner, dhe më thonë, ka hinë atë ekipët që tëmë pak si më të forta të Maqedonisë, dhe ndoshta pritet kikësirat në një ekip të këto ekipe, të tjerët shumë e shofë dobet, shumë e shofë një futbol për të fitur letë.